Bomba e radhës. Loredana merr unazë nga Don Xhoni? Rrjeti zien nga urimet për Loredanen. A është kjo prova e re e romancës? Loredana shfaqet me një unazë që ngjan me atë të Don Xhonit. Thashethemet për një lidhje mes Loredana Bratit, ish-banores së Big Brother VIP, dhe reperit të njohur Don Xhoni po marrin gjithnjë e më shumë vëmendje. Pas një videoje që qarkulloi në rrjet, ku të dy u panë në të njëjtën makinë, ndjekësit kanë vënë re një detaj të ri. Gjatë qëndrimit të saj në Prishtinë, Loredana është fotografuar me një unazë ari në dorë, një aksesor që nuk përputhet me stilin e saj të zakonshëm, por që i ngjan shumë një unaze që Don Xhoni ka mbajtur më parë. Ky detaj ka ndezur komentet në rrjetet sociale, me shumë fansa që e shohin si një tjetër shenjë të një romance në zhvillim. Megjithatë, asnjëri prej tyre nuk ka reaguar apo bërë ndonjë deklaratë publike në lidhje me këto zëra. Abonohuni në kanalin tonë për të rejat e fundit nga bota e yjeve shqiptarë.